Kaktu është platforma më e avancuar në Shqipëri për kërkimin dhe menaxhimin e pasurive të patundshme. E ndërtuar mbi inteligjencën artificiale dhe teknologjitë më të fundit të përdorimit të dhënave. E lançuar publikisht më shkurt të vitit 2024, Kaktu i jep fund kërkimeve të lodhshme dhe të paorganizuara për prona, duke i mundësuar përdoruesit të gjejë apartamentin apo shtëpinë ideale vetëm duke përdorur gjuhën e natyrshme me platformën, si në një bisedë reale me individin fizik. Ideja për krijimin e Kaktu lindi nga një përvojë personale e ekipit themelues. Para 3 vitesh, disa anëtar të ekipit filluan të kërkonin apartamente me qira. Duke menduar se do të ishte një proces i thjesht, realiteti rezultoi tërësisht ndryshe. Ndaj dhe u desh nevoja një platforme që përpunon në kohë reale mira njoftime nga burime të ndryshme, eliminon duplikate, verifikon informacionin dhe ofron një artë të saktë të pozicionimit real të çdo prone. Çmimet analizon automatikisht me sugjerimet personale sipas nevojave dhe preferencave të çdo përdoruesi. Kaktu nuk është thjesht një motor kërkimi, por një ekosistem i zgjeruar që synon të transformojë mënyrën se si kërkohen, vlerësohen dhe blihen pronat në Shqipëri dhe më gjerë. Fokusuar tek inteligjenca artificiale dhe teknologjia moderne, të cilat sot më shumë se kur na lejojnë të zhvillojmë produktet inovative dhe vendosin në qendër njeriun. Kjo është motoja e 30 vjeçarit Fation Hallkaj, një prej bashkëideatorëve të Kaktu, i apasionuar pas teknologjisë, i riu që prej moshës 14 vjeçare ka zhvilluar projektin e parë të komisionuar duke hedhur hapa drejt karrierës së tij në inovacion dhe teknologji. Dhe do të flasim me Fation Hallkaj, bashkëthemeluesi Kaktu.al. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, kënaqësi që jeni me ne. Ne ndoqëm insertin dhe ishte i qëndisur për të gjitha detajet, megjithatë thuhet se vuajtjet më të mëdha sjellin artin më të bukur dhe nevojat më të mëdha sjellin punët më të mira. Ndërkohë ishte një përvojë personale në kërkim të një prone, na trego pak për ta nisur nga këtu për të kuptuar se si lindi pastaj Kaktuja. Atëherë ishte eksaktësisht në kjo lloj nevoje e cila solli në këtë lloj inovacioni. Praktikisht një pjesë e jona, pra rreth 4-5 prej nesh po kërkonim për apartament në qira rreth 3 vite më parë. Dhe eksperienca ishte në mos gaboj, duhet e njëjta nëse keni pasur dhe ju një problem. Pra do hapësh disa tabe, do hapësh disa webe, do kërkosh, do flasësh me disa agjenci, do lodhesh eventualisht dhe ose do e lësh si proces ose do përfundosh te si thua ajo me favorshmja për aq sa nerva ke. Ajo çka ne bëm është që tham, okay, a duhet jetë kështu? Pra, a mund të jetë më mirë? Dhe praktikisht tentuam që të konceptonim një zgjidhje, por për kohën ishte ende herët, pra para 3 vitesh. Ishte herët për 2 arsye. Arsyeja e parë ishte sepse teknologjia nuk ishte aty ku duhet, sepse një problem është mbledhja e informacionit, por një problem tjetër është edhe kërkimi në mënyrë sa më intuitive. Dhe arsyeja tjetër ishte mungesa e financimit. Kjo bëri të mundur, fal dhe grantit nga Agjencia e Startupeve, vitin që shkoi, bëri të mundur që ne të lançonim këtë ide, të cilën ne kishim të mirëformuar, dhe të vinim me një produkt që kur si thua e rimenduam edhe një herë, tham, okay, a do ta bëjmë dot kaq mirë sa ç'e kemi menduar? Dhe realisht rezultati ka qenë shumë impresionues për ne të parët. Pra, aftësia që për këdo, që të kërkoj me një gjuhë natyrale, ashtu sikur se do fliste me këdo, pra, ashtu sikur se ti flet me një shok, me një mik, që ti thua, shiko, po shikoj për një apartament në filan zonë, në këtë lloj buxheti, me qira, përshitur etj, të ketë 2 tualete, të jetë mobiluar, pra në eksaktësisht këtë lloj forme, mund të kërkosh te kjo platformë dhe të gjesh informacionin jo vetëm nga disa agjenci, po informacionin nga çdo platformë publike në si thua në Republikën e Shqipërisë. Pra çdo burim bëhet bashkë aty tek Kaktu. Ndryshe nga të gjithë ofruesit e tjerë, ne nuk synojmë hedhjen manualisht të pronave, po kemi një motor kërkimi pra që është e ngjashme me Google, e cila skanon të gjithë, pra në rastin konkret vetëm pronat, i merr, i indekson, i pastron informacione, pra në një farë mënyrë. Pra Fation, pra për ta kuptuar, hym në këtë faqe. Dhe pastaj, ti bën kërkesat e tua sipas filtrave që dëshiron të jetë arreduar ose pa arreduar, të jetë në këtë zonë. Me gjuhë natyrale, gjuhë shqip, në gjuhë angleze, pra nuk ka filtra të tepërt që ti duhet zgjedhësh, pra 20-30 filtra që ti të arrish rezultati. Po jep një shpjegim, pra çfarë kërkon? Praktikisht te Kaktu.al futesh dhe thua jam interesuar për një apartament 1+1 me qira në zonën e Brylit. Ajo kupton dhe slengun, kupton dhe zonat siç i referohemi ne në gjuhë natyrale. Pra jo vetëm rrugën ose
fjala vjen nëse ti je sapo ardhur, po e marrim në Tiranë, ti nuk ka nevojë të dish as zonën, po ti futesh, ke mundësi të selektosh hartën dhe praktikisht për atë zonë të gjesh pronën më të mirë që është për ty. Mirë, çfarë ndodh nëse ajo pronë është pjesë e një agjencie tjetër? Okej, atëherë ne në asnjë rast nuk e mbajmë vizitorin për vete. Gjithë qëllimi është që ne të balancojmë të dy polet. Pra polin e pronë kërkuesve dhe polin tjetër që pronë ofruesve. Që do të thotë. Pra bashkëpunoni dhe me agjensitë mobiliare. Eksperienca terminon te faqja origjinale e agjensisë apo e faqes agregate dhe nga aty pastaj ti njifesh me burimin origjinal. Pra kjo tenton të shmangi atë përvojën që ti sorollatesh ose je izoluar të një portfolio shumë e limituar pronash që vetëm të një agjensie apo vetëm të një faqe. Dhe ndërkohë eviton dhe gjithë të reklamat e tepërta, kur ti fjala vjen kërkon për një apartament në qira dhe ndërkohë të vjen një vilë në një zonë shumë të shtrenjtë që s'ke interes fare. Pra, tentojmë ta zgjidhim këtë problem. Po, a kishte hezitim fillimisht, sepse duket sikur ne si shoqëri besojmë më shumë nëse shkojmë, shohim, e kontrollojmë, të pyesim shumë persona një herësh? Si ndodhi me ju, apo thjeshtësia me cilin e keni arritur të ngrini këtë platformë i bëri njerëzit që edhe t'ju besojnë? Atëherë, ne si fillim, kemi rreth një muaj që kemi lançuar si platformë dhe kemi vënë re që pa marketing kemi pas një rritje shumë madhe të interesit të njerëzve, pra rritje organike. Tani pavarësisht kontaktit fizik, pra të miqve, të shokëve, të gjitha këto janë të shtrueshme. Dhe në fund fare ti duhet të dish, veçanërisht kur po interesosh për një pronë, duhet të dish që po bën realisht zgjedhjen e dur. Pra duhet të dish që ti ke bërë një zgjedhje të mirë informuar. Pra të dish në atë zonë çfarë që më shka, çfarë eventualisht do të fusim në inteligjencë, pra cili është trendi, çfarë ka ndodhur më parë, dhe këtë nuk mund ta bësh pa pasur të gjitha zonat. Pra pa pasur një informacion inteligjencë sa më të lartë. Kjo të jep vizitorit, blerësit apo qiramarësit i jep qetësi mendore, pra që ka bërë zgjedhjen më të mirë, po nga ana tjetër edhe agjencia që e përpunon, që trajton, që faciliton më pas pronë kërkuesin, është shumë më komode, sepse ti je mirë orientuar si fillim dhe si thua je shumë afër realizimit të hapit të fundit. Tani ne jemi duke punuar për një version tepër inovativ, është një agent i parë në botë në fushën e pronave, e cili është bazuar, fuqizuar në inteligjencë artificiale. Që do të thotë, atë do të mundesh ta kontaktosh në WhatsApp dhe ai do të mund të jap informacione për gjithë çka mund të shoh nga teksti, nga imazhet, nga gjithë seti dokumentave që ka një pronë, po njëkohësisht do të mund të kërkoj ndërhyrje njerëzore, pra kur të ketë nevojë, pra nëse ti e pyet për një gjë që nuk e ka si informacion, dhe do të shkoj deri te momenti i lënies së takimit. Pra do të lërë një takim automatikisht kalendar, që fjala vjen në filan ditë, në filan orë, keni takim me Fationin për ta parë dhe për të bërë një vizitë. Pra kjo është një produkt që ne do të lançojmë javën në vijim. Javët në vijim, se sa isha gati për të thënë që më duket si përmarrje shumë e vështirë dhe kush e di sa kohë do dojë. Sepse më duket sa pak e komplikuar, po keni kohë që punoni dhe është gati. Po, është pothuajse gati. Jemi duke bërë testet dhe demonstrime të brendshme me kompani shqiptare në fushën e imobiliarisë. Edhe po tentojmë njëkohësisht për ta shtrirë këtë produkt edhe në shtetet tjera. Jemi duke folur për ta shtrirë në shtetet në Europën Perëndimore dhe në agjencitë shumë të mëdha, të cilat kanë problem me përballjen e një fluksi shumë të madh njerëzish në ditën kohë dhe vështirësi për procesimin e kërkesave dhe normalisht kjo sjell dhe fërkim në mënyrën se si shkon procesi në vijim. Kështu që është dhe kjo dritare tjetër që ata i lehtëson por edhe i ndihmon në të njëjtën kohë. Një muaj thatë apo jo, Fation, që po rreth një muaj e gjysmë diçka. Më trego, ka patur reagime sepse një njerëz që është sorollatur kaq shumë dhe kur e gjen kaq shpejt, kanë thënë ku pas keni qenë. Po praktikisht kjo ka filluar që nga miqtë tanë, po dhe në njerëz të tjerë të cilët thjesht kanë ndërvepruar në rrjetet sociale ose kanë qenë njerëz që nuk i njihnim direkt, por nëpërmjet të tjerëve, që ne kanë shprehur këtë lloj lehtësie, sepse realisht eksperienca është kaq e vështirë. Pra të kalosh 3-4 faqe të ndryshme në web dhe secila nga këto të ketë 9 prona që t'interesojnë, që janë marketing, dhe një që ke interes, praktikisht të lodh dhe të humbet interesin. Një element tjetër që ne ofrojmë është dhe njoftime në kohë reale. Pra nëse ti thua, unë dua në këtë zonë, me këto kritere, dua një apartament apo një garazh apo çfarë do.
platforma të jep mundësinë që ti të abonohesh për njoftime në kohë reale dhe ne sapo gjejmë një pronë e cila është fiks sipas kërkesave tuaja, atëherë do njoftoheni dhe do jeni se themi të parët që njiheni. Pra kërkon një regjistrim në platformë. Po, regjistrimi është me Google, është i thjeshtë dhe është pa lek. Regjistrimi i thjeshtë që të kesh mundësi të informohesh pa lek për ta analizuar se duhet. Po, shumë e rëndësishme. Duhet, po. Patjetër, po si ka qenë impakti që keni pasur ju tek agjencitë imobiliare? A ju kanë besuar, a janë shtuar në numër ato duke parë edhe suksesin që keni pasur deri më tani? Agjencitë imobiliare në fakt vlen për të thënë që janë shumë të tërhequr pas inovacionit. Dhe realisht në momentin që ka një zgjidhje inovative, janë shumë të gatshëm për të bashkëpunuar dhe madje nëse problemi që kishim ne ishte që ndoshta mund mos kenë interes, ajo problemi që kemi vënë re është se kanë interes dhe për gjëra që ende si kemi zhvilluar, sepse janë shumë të hetura për të përdorur teknologjinë e fundit dhe për të shërbyer të gjithë klientëve sa më mirë. Dhe realisht eksperienca ka qenë shumë e mirë dhe ka pas bashkëpunim dhe jemi duke folur dhe për ide të cilat ne nuk na kishin ardhur më parë. Po ndërkohë dikush që hyn dhe kërkon sa burim ka, sa informacion ka, për të kuptuar edhe sa është digitalizuar kjo pjesa e pasurive të palutshme. Një nga proceset më komplekse që ne zgjidhim është deduplikimi i pronave. Që do të thotë një pronë, pra nëse nxirrni fjala vjen 1 mjedis, gjasat janë që do të ripublikohet nga shumë agjentë të tjerë dhe të paligjësuar shpeshherë. Dhe të gjitha webet që pretendojnë se kanë 10 mijëra prona, zakonisht janë prona ose të vjetra ose janë po të njëjtat prona të duplikuara. Ne jemi duke bërë një proces pastrimi dhe kemi një nga algoritmet më të avancuar për të gjetur nëse 2 prona janë të njëjta, pra identike, dhe pse mund të ketë ndryshime në tekst dhe në foto. Dhe do të janë të njëjta për arsye sepse i marrin pa të drejtë këto agjencitë imobiliare apo sepse personi që ka pronën në pronësi vendos që të punojë edhe me një agjenci imobiliare apo edhe me një tjetër. Ka të dyja rastet. Pra në rastin kur është zyrtare është rasti i dytë. Në rastin tjetër është që unë për shembull si agent, ndoshta i paligjësuar, shikoj një pronë që është interesante dhe këtë e përdor e ripublikoj prapë në mënyrë ndoshta dhe abuzive për të tërhequr vëmendje të një spektri më të madh njerëzish dhe pse mund mos kem akses te kjo pronë. Do të thënë kjo është rasti. Dhe ne këtë po tentojmë ta zgjidhim dhe kemi praktikisht për rreth 3-4 muaj që po skanojmë gjithë internetin, kemi 10 mijëra prona. Tani vlerën reale nuk e jap pa përmbyllur gjithë procesin në mënyrë që të jem sa më i saktë dhe Megjithatë, çfarë konstaton nga puna e përditshme gjatë kësaj periudhe me Kaktu.al? Parantez do të pyes pak më vonë edhe për emrin se është gjetje, është shumë interesante, po pak më vonë për emrin. Çfarë rezulton nga dënat që keni? Sa të interesuar jemi ne për pronën, jemi më shumë të interesuar për të blerë, për qira, për të kuptuar pak mbi mentalitetin? Atëherë, interesi, një nga intereset më të mëdha është te pronat të cilat janë me qira, apo te pronat të cilat janë në pika më ekonomike për vendin. Pra, sepse në një farë mënyrë edhe ne target grupi i parë, masiv që po targetojmë, janë njerëz të gjitha shtresave të cilët nuk është se kanë një specifik, pra fjala vjen për pronat e luksit, apo dhe ajo që kemi vënë re është një interes sepse ka dy lloj përdoruesish. Ajo që kam përshtypjen në rastin tonë kemi pas shumë nga këta është dhe kurioz. Pra, njerëz që nuk është se kërkojnë patjetër domosdoshmërisht një pronë, po i pëlqen procesi se si fjala vjen ti je duke kërkuar në fjala vjen në zonën e TVSH-s. Pastaj thua, ok, po në lungomare. Dhe ti nëse hap në atë stopi ti ke një transportim pra automatik që ti shkon në lungomare dhe shef se çfarë gjendje aty. Pastaj thua, ok, po ç'a bëhet, nuk e di, te zgjatimi i bulevardit. Dhe në një farë mënyrë ka shumë njerëz që luajnë dhe thon po presim po dhe momentalisht nuk e kemi ndarë plotësisht. Që nëse janë për kuriozitet apo kanë emri pastaj? Kemi qenë në fakt para 3-4 vitesh, do thënë ky ishte pyetja e parë që kishim ne me njëri tjetrin. Ku po shef për prona? Dikush thoshte po shofte kjo, dikush thoshte po shofte ajo tjetra. Dhe normalisht asnjëherë nuk kishim të kënaqur, as te njëra as te tjetra. Edhe pastaj tham, okay, atëherë do të erdhi si në mënyrë organike nga gjithë ekipi. Po agjenti artificial që do të përdorni tani më për t'i kthyer përgjigje atyre që ju shkruajnë, Kaktu do të quhet? Tani ka një gjë, ai mund të vinë në shumë forma. Atë mund ta ketë dhe çdo agjenci të personalizuar. Pra me numrin e vet të telefonit. Mendoni edhe një emër shumë të veçantë edhe për atë, sepse që nga një risi në duhet ta mendoj mirë se të mos ta marrit, duhet i mbajmë sa më të kënaqur robotat që mos kemi probleme nesër. Po thoje funksionon? Më fal? Po thoje për mënyrën se si funksionon? Ideja është e tillë që përveç pra një si themi agjenti virtual që mund të jetë për gjithë platformën e Kaktus, ajo që ne po ofrojmë është që secila agjenci apo secila kompani do të shesi pronat e veta, të ketë një agjent me një numër telefoni të veçantë në WhatsApp, e cila do jetë përgjegjëse vetëm pronat e veta.
Kjo në mënyrë që secili të ekspozoj atë anën e vetë më të mirë dhe më të brenduar dhe vizitorit jetë sa më i orientuar. Fation, për sa minuta e gjen shtëpin në syrin të kaktuja? Diku të 30 sekonda. 30 sekonda kërkimi parë, pastaj gjetja e vronës si dale mund zgjasë. Qarë, se ti mund të rishtë gjithë ditën derisa të gjesh të durën, po për 30 sekonda ka këtu të gjenë shtëpin e dëshiruar. Edhe më pak, po egzagjerova i qikë që t'jetë me besushë. Okej. Fation, po çfarë ndodh pastaj pasi klienti e pëlqen edhe zgjedh që të shkojë ta shohë një shtëpi, lidhet me ju apo lidhet më pas me stafin e agjencisë? Atë normalisht lidhet me stafin e agjencisë. Në rastin që do të përdoret boti, pra agjenti virtual, aty pastaj ne mund ta lidhim me këdo, pra mund ta lidhim me pronarin, sipas nevojës së secilit klient apo secilës kompani. Pra është duke qenë se ne çdo komponent softwareik e kemi zhvilluar vetë, kemi fleksibilitet të plot dhe total për atë integrimet apo çfarë mund të ofrojmë për secilën palë. Kështu që jemi shumë të hapur këtë pjesë. Përgëzime për gjithë punën që keni bërë, Fation, ty dhe bashkë me grupin tënd, edhe uroj të shohim rezultate të mira edhe me inovacione të tjera. Vetëm në fushën e agjentëve imobiliar të punosh, apo ka dhe një tjetër me cilën po... Kjo ishte si fusha e parë, që ne donim të zgjidhnim, dhe ambicia është që ne para të shtrihemi në shtetet të tjera, dhe dyta është që ne të shtrihemi në vertikale të tjera, siç është vertikalja e automjeteve, apo elektroshtëpiakeve, elektronikeve, pra e njëjti model të lejoj jetën edhe në fusha të tjera. Për nevojat të tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fation dhe suksese. Ne ndërkohë do të kalojmë në një material, edhe është një material i cili do të vi për ju, për t'ju njohur me një trajneren e ekipit të vajzave të futbollit në Rubik. Një vend ku ju do të thoni ndoshta si ka mundësi që ekziston një ekip i vajzave, por ja që është edhe trajnohen nga Flora Jushi. Do të njiheni me gjithë përkushtimin që ajo bën çdo ditë për të trajnuar ato e për të sjellur futbollin e femrave në Maja. Ndiqni këtë material për të mos u humbur, ndërsa mbrim në fundin e programit, ndiqni materialin dhe nesër takohemi sërish bashkë në orën 13:20. Kalofshi bukur. Mirupafshim.